Pastaj bëjmë derdhjen te laminimi këtu. Kjo është kryesoria që përfundimtare bëjmë derdhjen edhe del proteza. Kemi frezën për shembull që pasi bëjmë derdhjen e protezës, e hapim në freze, modifikojmë, e zgjerojmë ku e vret pacientin, ku. Kemi këtu edhe protezën e vogël që kemi. Po pasur raste për fëmijë kur kemi protezë? Kemi 4 fëmijë që 4 fëmijë. Po 4 fëmijë. Çfarë moshe? Mosha 7 vjeç kanor këtu, tani janë 11, 12 vjeç, po çdo vit këta duhet ndru proteza. Sepse sipas rritjes së fëmijës do të ndrohet edhe proteza. Edhe këta fëmijë nuk kanë asnjë mundësi, domethënë. Janë dy nga këta janë jetima. Ja, njërën prej tyre po e bëjmë tani me Osman Stafën, që mbledh tapat, ka sensibilizuar gjithë vendin për të bërë proteza. Për të bërë proteza. Shpresat janë më shumë janë te ambasadat, që aty sidomos te ambasada çeke sot për sot kemi shpresë. Ndihmuar më shumë. Që 13 persona i kanë ndihmuar tani dhe na ka premtuar që përsëri ambasadori çek erdhi këtu personalisht dhe na tha që do të bëjmë pamundur më që të ndihmojmë përsëri. Po. Gjoni është një prej personave të aksidentuar kohëve të fundit. Ai ka humbur këmbën dhe po përgatitet për të vendosur një protezë. Ecin do ta bësh në themër, din ti. Sikur kemi thënë, themrën. Po. Do të hapa të sëma të vegjël. A vash atë? Ktheu edhe një herë. A vash ec. Kokën para drejt për para shikoj atje. Kështu do të ecë Gjoni këto ditë një herë. Pastaj gradualisht do ta shtrojë vetin, do nuk do ta marrë patericën më. Një protezë e gjonit e rejën që të bëhet definitive të mamë si që duhet, e shko 1000 euro. Levizje dhe në tre mund shkëm dalë jashtë fare. Edhe kur thura këta që më tha i zetin e kam komshi edhe shok. Edhe më tha do të një boj, erdha këtu, edhe ma boni jetën më të mirë, boni me levizë. Kur ne ta mbrena, unu, po dëshpërova shumë. Çfarë të pengonim shumë, ishte mendimi njerëzve, vetë, ndije vetën? Mendimi im, ishte që pse po bëna, unë kishëm fuqi me punu edhe për ca ku, në dronin kjo. Unë bëjnë, po të kemë protezën bëjnë i punë, i punë të letë, anë një roje, një qanëse. Ndryshe nga Gjoni, këta pacient kanë vite që jetojnë me proteza. Nga çfarë moshe ke vendosur protezën? Nga 22 vjeqë, sot janë 52. Kam 30 vite që hes me protezë. Si ka qenë jeta jote në këtë aftësi të kufizuara me lëvizje? Ka qenë shumë e vështirë. Shumë vite kemi kalu sfida, sepse s'kemi pas mbështetje edhe nga shteti. Kjo i ka bërë vitet e veta, ka kalu 5 vjeqaren dhe si thua tash funksionin e ka, është amortizu, heci me vështërsi. Por duhet një re? Duhet një protezë re. 18 vjet me protezë, kam të bërë nga trejnë aksidentalisht. Pra, si që shifni, kam 18, protezë e dytë është kjo. Kjo protezë, me thonë drejtësi si djalë, kjo më të shkojë një vit, e në mojë, ka pa hidhë se sështë mojë, për një vit më tuk e majtë, një fjallë, me që më rëtlë është vogla, me që gjonë është vogla. Arnime? Arnime, thëmë. Jam me diabet, e kam prerë këmë. E ke prerë nga diabeti? Nga diabeti, jam me neuropati diabetike, i kam prerë, edhe këtë këmë e kam sëmurë, po këtë kam prerë. E vesh me sungjerës, mos të gjenje, ja ku i kam sungjerës, që e vërande e vërë këtë e, për mos në vërë, ja ku ka njësë krutania. Ka njësë vërë vërë. Shteti dhe të vërë dona në zëmëre dhe për ne. S'kemi, nuk mundemi do të punaj. Kostoja e një proteze varion me çmim minimal nga 1.000 deri në 1.500 euro, e deri në 5.000 euro për protezat më të avancuara. Këta pacient janë në pritje të ndonjë donatori për të pasur protezat e reja, pasi shteti nuk u mundëson asgjë përveç kempit.